Atje për t'ju futur pra garës si kryetar dhe për t'i fituar tashmë këto zgjedhja. Unë besoj ashtu edhe si s'ka dalë rezultati se shumica e banorëve, natyrisht që unë jam i hapur me secilin qytetar, edhe bisedoj edhe bashkunoj, por me qenë se duke i referuar garës, na kemi qenë garë dy subjekte, unë nga Partia Demokratike dhe ka qenë një kundër kandidati tjetëri subjekt vetëvendosje, nuk kemi. Për mua kjo nuk është shumë e rëndësishme, sa aja sa po du me pon. Cilë do që të kishtë dhe dalë, tani ma, unë jam dalë, po edhe të kishtë dalë edhe tjetëri, unë vesh do t'i kisha donë, do t'a kisha për kra dhe me siguri do t'i kisha për vendet, me njëherë pas zgjedhjeve, shamë do t'i kisha urue zgjedhjen, cilë edhe kundër kandidatit. Kështu që unë, duke pas parasysh këtë çfarë po thëmë, jëmë i gatshëm për me të gjithë të bashkëpunojmë, të punojmë ashtu që është mas miri dhe t'i bojmë nërë vetit, qytetarit, po gjithashtu dhe vendit. Cila do të jenë detyrat të themi të juaja si kryetar, pasi që të menjet edhe zyrtarisht detyran? Po, dhjetë detyrat e kryetarit të konform kompetenca qëfare i kam, edhe qëfare ne gjithë mund do të veprojmë vetëm bazë të asaj qëfare në tretë ligji, që që une besoj që për këto, saj përket në unë e ime, unë ju mi gatshëm të më tonë të ofroj në mundësit e tona që s'ka të ofroj në shërbim qytetarit. Do t'jemi në shërbim të interesit të se cilin qytetar pa dalime, etnije, feje, grupacioni, edhe fuqishëm do t'punoj në këpëritim. Kjo është aja që unë mund të jetëm të tani për tani. A mund të themi se mund të ketë përsëri presion nga lista serbe si dhe nga shteti i Serbisë mbi serbët për të refuzuar çdo bashkëpunim me juve kur të filloni edhe detyran? Une mund të ekzistoj, kjo dihet Serbia, do më thonë tani e sa vite për pjekët të që shme thonë të penoj shtetësimi Kosovës, më thonë. Mirë po të referohem me gjendjes qytetarve, vetë sërbe shumicë që janë, për mu dhe njerë ka njerë pak është më ka që apo bënë së shteti Serbisë me një pakice në një shtetë tjetër, më thonë si sërbë. Sepse, për të friksuar qytetari mos me guxuar me dalë asë ndirë, duke me nduar se po del me votuar, kjo është një krim më të mirë, po nuk jo maj faktuar që i bindem këtyne logika, vo se kësoj mëndësie, unë do të rrasë ka do që muneme, do të rrasë që edhe sërbet në këtë rrasë të liruar nga kjo mëndësi që është teje kriminale, nuk mund nuk mendon për jetën e qytetarit, por mendon si të përduar qytetarit si një loj mekanizmi për të borë kesh në asë gjo mirë, po kesh për jetën e vetë qatina që për përduar që përduar që të rrasë të qytetarit sa për Republikës Kosovës. A u përballën edhe gjatë ditës së djeshme qytetarët serbë me presion dhe me friksim në format të ndryshme nga Serbia për të mos dalë në zgjedhje, pra kemi parë që vetëm një numër i vogël i qytetarëve serbë kanë dalë për të votuar? Po, unë besoj që shumë që po këtu është mekanizemi, që shme thonë edhe një loj sigurimi Serbis këtu, që i përcjell, i shantazhën, i kërcënën, dhe është krejt, është aja që ata nuk kanë dalën në zgjedhje ose s'kanë guxuar. Bile nështa ditën e djeshme në dorë shumë të jenë të disiplinuar, që mësë me dalë nështa asë shetitje të lirë, përshko që më friksu, më s'pëtel kësh me votuar. Ma mërë mendja kështu, edhe kështu me siguri është se kanë pasë me shadë, sarë, shkontruar dhe prej aty një institucionet që për njeve janë ilegale dhe kriminale, edhe e kanë pasë atë friksim që nështë adhe të kufizume edhe shetitin e lirë, se dhema me dalë me votuar. Unë me ndoj kështu dhe bese që qashtu ka qenë, sepse ka qenë, është ditë propaganda e vetë krerve shtetënurë sërbë, dhe më thonë për qashtje. Zotëris dhe qiri, falimderit shumë që ishit pjesë e misionit Info 10. Falimderit dhe pashtu. E pikërisht gjatë